Mirë, të kthejmë tani vëmendjen tonë te fjala e Perëndisë. Dhe dua që të nis me disa pyetje të rëndësishme për secilin prej nesh, për secilin prej jush që po dëgjoni tani. A besoni ju te Perëndia? A besoni ju te Krishti? Ju mund të thoni, po, unë besoj. Por pyetja ime është, si e dini që ju besoni me të vërtetë te Perëndia, te Krishti? A mund të themi që ju besoni te Zoti Jezus sepse ju thjesht mendoni apo besoni se ju besoni? A mund të themi që një person beson te Perëndia vetëm sepse beson se ekziston Perëndia? Fjala e Zotit te Jakobi 2:20 thotë kështu: Ti beson se ka vetëm një Perëndi, mirë bën. Edhe demonët besojnë dhe dridhen. Të besosh se ka vetëm një Zot nuk është besim i vërtet sipas fjalës së vetme të Perëndisë. Ky është besim, siç mësojmë nga ky varg, besim demonësh. Demonët besojnë se ka një Zot, madje edhe dridhen nga frika, por demonët nuk i besojnë Perëndisë. Ata i besojnë dhe i binden djallit. Të besosh se ka një Zot apo të besosh se ekziston Zoti, nuk do të thot as pak që ne i besojmë Zotit. Ju mund të besoni, për shembull, që unë ekzistoj, por nuk do të thot që ju besoni tek mua. A do të thot që ne i besojmë Perëndisë, që ne i besojmë Jezusit, nëse ne thjesht pranojmë, nëse thjesht ne miratojmë, pohojmë të vërtetat e fjalës Perëndisë rreth Jezu Krishtit? Pra dikush mund të thotë, po, unë besoj se Jezusi është Zot dhe shpëtimtar, si rrjedhjem, unë jam i shpëtuar, jam i krishter. Por sipas Biblës, fjalës së vetme të Perëndisë, nëse ne thjesht pranojmë të vërtetat e fjalës Perëndisë rreth Perëndisë dhe Jezu Krishtit, thjesht i pohojmë si të vërteta, nuk do të thot as pak në mënyrë të domosdoshme që ne besojmë tek Perëndia, që ne me të vërtetë kemi besuar te Jezu Krishti. Nuk do të thot pra as pak që ne mund të jemi të krishterë. Zoti Jezu Krisht te Mateu 7:19 thot kështu: Jo çdo njeri që më thot Zot, Zot, do të hyjë në mbretërinë e qiejve, por do të hyjë ai që kryen vullnetin e Atit tim që është në qiej. A do të thot që ne i besojmë Perëndisë nëse kur gjendemi ngushtë i themi Zotit na shpëto, na ruaj, kujdesu për ne, i lutemi atij? Sipas Biblës, fjalës së vetme të Zotit, ne nuk i besojmë Zotit, sepse thjesht bëjmë këto gjëra. Një besim i tillë është thjesht një besim natyror që e kanë të gjithë njerëzit, por nuk është besim i vërtet biblik i rilindur nga Perëndia. Gjithashtu, a do të thotë që ne i besojmë Zotit nëse ne thjesht besojmë se ka një Zot? Përpiqemi të jemi njerëz të mirë, përpiqemi të bëjmë vepra të mira, përpiqemi të përmbahemi rregullave fetare, të lexojmë Biblën, të lutemi her pas here sipas nevojës, marrim pjesë në ndonjë takim të kishës etj. Pra, nëse ne jemi një person i tillë, sipas Biblës, fjalës së vetme të Zotit, ne nuk i besojmë me të vërtetë Perëndisë dhe as Jezu Krishtit. Ne nuk jemi shpëtuar. Sipas Biblës, fjalës së vetme të Zotit, ne kemi besuar në Jezu Krishtin, në Zotin dhe shpëtimtarin ton, nëse ne jemi penduar nga mëkati, nëse jemi penduar nga vetëdrejtësia jon, nëse kemi transferuar besimin ton nga vetja jon te Zoti Jezu Krisht, si Zoti dhe shpëtimtari ynë për shpëtimin ton, për të dashur Perëndin dhe për të bindur fjalës Perëndisë nga dashuria për Jezu Krishtin dhe çfarë ai ka bërë për neve. Dhe në këtë mënyrë ne dimë se kemi besuar me të vërtetë. Gjithashtu, sipas Biblës, fjalës së vetme të Zotit, besimi i vërtet, i gjallë, biblik, shpëtues, i rilindur nga Perëndia nuk është thjesht një zgjedhje që ne bëjmë, një zgjedhje që ne thjesht të besojmë në Krishtin, megjithëse në të vërtetë ne zgjedhim të besojmë në Krishtin. Pra, jemi ne që zgjedhim. Besimi i vërtet është më shumë se sa thjesht një zgjedhje.
Sipas Biblës, fjalës së vetme të Zotit, besimi vjen nga të dëgjuarit dhe të dëgjuarit vjen nga fjala e Perëndisë, të dëgjuarit e Ungjillit. Por ne nuk kemi besuar, as nuk besojmë, as nuk do të besojmë në Krishtin vetëm nga vetja jonë, por besojmë së rezultat i fuqisë së Perëndisë që vepron në ne. Dhe me lejoni të ndaj një pasazh me ju të Efesianëve kapitulli 1, vargjet 25 deri në 15 deri në 23, apostulli Paul na tregon çfarë ai lutet për efesianët dhe një ndër gjërat që lutet është, le të lexojmë këtë pasazh nga ekrani. Ju mund ta ndiqni gjithë pjesën, por ajo pjesë që unë do të ndalem është që Perëndia e Zotit tonë Jezu Krisht, Ati i lavdis, ai thot ju ndryqoj sytë e mendjes tuaj, që të dini thot cila është shpresja e thirrjes së tij, dhe vazhdon, dhe cila është madhështia e jashtëzakonshme e fuqisë së tij ndaj nesh, që besojmë sipas veprimit të forcës së fuqisë së tij, që të cilën e vuri në veprim në Krishtin, duke ringjallur prej së vdekurit dhe duke vënë të ulej në të djathtën e tij në vendet qiellore. Mirë, apostulli Paul dëshiron që ne të kuptojmë që ne besojmë me të njëjtin fuqi që Perëndia ringjalli Jezu Krishtin nga të vdekurit. Pra është e njëjta fuqi që vepron në ne, me të cilën ne besojmë. Pra ne besojmë me anë të fuqisë së Perëndisë. Ne, siç e dini, jemi në një seri të veçantë, mesazhesh nga libri i profetit Habakuk, nga dhjata e vjetër, edhe është një seri që ne kemi titulluar Nga frika në besim, dhe deri tani kemi parë dy mesazhe kryesore. Kemi parë mesazhin e parë në vargjet 1 deri në 11, çuditshmëria e rrugëve të Perëndisë, pastaj mesazhi 2, kur gjërat duket sikur nuk kanë kuptim, në vargjet 12 deri në 17. Por sot ne do të ndalemi tek kapitulli 2, vargjet 1 deri në 3, dhe do të shikojmë në pritje të përgjigjes së Perëndisë. Në kontrast, në fakt ajo çfarë do të shikojmë është në kontrast me besimin statik që thjesht beson se Zoti ekziston, që ka një Zot, që thjesht miraton dhe pohon të vërtetat, faktet rreth Perëndisë, pra në kontrast me besimin e vdekur të verbër që thot që kështu është sepse kështu është shkruar, në këtë kontrast qëndron besimi i vërtet dhe i gjallë veprues i Habakukut. Pra kjo është çfarë ne do të shikojmë, pra në kontrast me atë besim që ne kemi referuar deri tani qëndron besimi i Habakukut. Dhe si fillim le të lexojmë Habakukun kapitullin 2, vargjet 1 deri në 3, dhe ne mund të ndjekim nga ekrani, por unë njëkohësisht ju ftoj që të hapni Biblën tek profeti Habakuk, libri i profetit Habakuk, kapitulli 2, vargjet 1 deri në 3. Unë do të rri në vend rojën time, do të zë vend mbi kull dhe do t'i hap syt për të parë atë që do të më thotë dhe çfarë do të duhet t'i përgjigjem lidhur me ankesën e bërë. Pastaj Zoti më përgjigj dhe tha: shkruaje vegimin tënd dhe gdhende mbi rasa, që të mund të lexohet shpejt, sepse vegimi është për një kohë të caktuar, por në fund ai do të flasë dhe nuk do të gënjej, nëse vonon, prite, sepse me siguri do të vijë dhe nuk do të vonoj. Kjo është fjala e Perëndisë për ne sot. Unë juftoj në fakt të lutemi shkurtimisht, ne u lutem paraprakisht, por mund të lutemi përsëri që Zoti të zbuzë zemrat tona, që të jemi të gatshëm të dëgjojmë deri në fund fjalën e Perëndisë dhe të pranojmë fjalën e Tij. O Atë dashur, ne kërkojmë mëshirën dhe hirin tënd gjatë kësaj kohe të veçantë, sidomos në këtë kohë në cilën o Zot ne nuk jemi së bashku, është e kollajshme që ne të shpërqendrohemi nga telefoni, një lajm tjetër, nga diçka tjetër që ne kemi rreth nesh, jemi mbase vetëm ne, dhe shumë kollajshme që ne të humbasim vëmendjen, kështu që lutem tani o Perëndi që të gjithë që ne do dëgjojmë këtë mesazh, lutem ta dëgjojmë atë me vëmendje, ta dëgjojmë si fjala jote, dhe lutem ta flasësh përmes saj, të na zbulosh të vërtetën tënde, edhe kjo e vërtetë o Zot vazhdoj të na ndryshojë neve nga lavdia në lavdi përmes Jezu Krishtit. Dhe lutemi në emrin e Tij. Amen.
Mesazhi që ne do të shikojmë së bashku te Habakuku kapitulli 2, vargjet 1 deri në 3. Në fakt ne do të shikojmë edhe vargjet që kemi parë tashmë. Por mesazhi është ky: çdo ditë dhe në çdo kohë le të ecim me anë të besimit, duke marrë urtësinë e fjalës së Perëndisë dhe vënë në veprim në lutje, pritje, besim dhe bindje ndaj Perëndisë. Edhe ne çfarë do të shikojmë nga Habakuku 1, vargu 1 deri në vargun 3 kapitulli 2, është që gjejmë 4 elemente të besimit të vërtet të gjallë. Pra 4 elemente të besimit të gjallë, të vërtet. Ju mund të shikoni në ekran, por le të ndalemi të cila prej tyre. Le të shikojmë elementin e parë të besimit të vërtet të gjallë. Besimi i vërtet i gjallë nuk pajtohet me realitetin, por i lutet Perëndisë të veprojë dhe të kuptojë çfarë po bën Perëndia. Te vargjet 1 deri në 17, ne kemi parë në veprim besimin e Habakukut te Perëndia. Te Habakuku kapitulli 1, vargjet 1 deri në 4, shpresoj që ne jemi familiarizuar tani me Habakukun 1. Besimi i Habakukut nuk pajtohet me çfarë është duke ndodhur në Izrael. Por Habakuku i lutet Perëndisë dhe madje i ankohet Perëndisë pse Perëndia duket sikur nuk po vepron. Besimi i vërtet e merr njohurinë që ka për Perëndin dhe e vendos atë në veprim. I lutet Perëndisë të veprojë. Ai e shikon çfarë është duke ndodhur me popullin e Perëndisë, me Izraelin, dhe ai lutet Perëndisë të ndërhyjë, të ndryshojë situatën. Le të lexojmë me këtë në mendje Habakukun kapitulli 1, vargjet 2 deri në 4, dhe një herë ne kemi lexuar këto vargje më parë, por le të lexojmë me këtë në mendje, pra shikojmë besimin e Habakukut në veprim. Deri kur o Zot do të bërtas dhe ti nuk do të më dëgjosh? Unë këllthas, dhun, por ti nuk jep shpëtim. Përse më bën të shikoj pallësinë dhe më bën të shoh çoroditjen? Përpara meje qëndron grabitja dhe dhuna. Ka grindje dhe përçarja po shtohet, prandaj ligji nuk ka forcë dhe drejtësia nuk ja del të fitoj, sepse i pabesi e mashtron të drejtin dhe drejtësia shtrembërohet. Pra vjen re që besimi i vërtet i lutet Zotit që të veprojë dhe pret që Perëndia të përmbush premtimet e tij sipas fjalës së tij. Lutja e Habakukut nuk është fokusuar vjen re te vetja. Por ku është fokusuar? Është fokusuar te gjendja e popullit Perëndisë dhe te lavdia e Perëndisë. Besimi i vërtet, pra edhe një herë, e merr njohurinë, pra të vërtetën kush është Perëndia, sipas fjalës Perëndisë dhe vendos atë në veprim. Pra ne nuk jetojmë sikur ajo çfarë ne dimë për Perëndin nuk ka rëndësi. Ai lutet Perëndisë të veprojë, është një lutje që shikojmë këmbgulse. Pra besimi i vërtet nuk lutet vetëm kur gjendet ngushtë. Besimi i vërtet nuk lutet vetëm kur ka problemet e hallet tona. As nuk lutet vetëm kur kërcënohet jeta, kur na kërcënohet neve jeta, kemi problem shëndetësor, apo kur kërcënohet jeta apo një problem shëndetësor i familjarëve tanë apo i afërmëve tanë. Apo gjëra të caktuara të rëndësishme që ne i konsiderojmë në jetën tonë dhe lutemi vetëm për këto gjëra. Por çfarë ne lutemi, në fakt tregon çfarë janë gjërat më të rëndësishme të jetës tonë. Besimi i vërtet nuk e trajton Perëndin si një numër urgjence, që i bie vetëm kur ka raste urgjente. Pra pyetja është cila është gjëja më e rëndësishme e jetës tonë. Kjo tregohet në gjërat që ne lutemi. Pastaj ne shikojmë te Habakuku 1 vargjet 5 deri në 11, Habakuku merr përgjigje nga Perëndia. Dhe Perëndia i thot Habakukut, nëse ti je habitur, që duket sikur unë nuk po përgjigjem, tani ti do të shastisësh çfarë kam përgatitur të bëj. Perëndia thot që ka ngritur kombin e kaldeasve për të gjykuar popullin e tij. Dhe le të shikojmë me këtë në mendje vargjet 5 deri në 11. Pra Habakuku 1 vargjet 5 deri në 11. Shikoni, thot Perëndia, midis kombëve dhe këqyrni. Do të mbeteni, thot, të habitur dhe të shastisur, sepse
unë do të kryej në ditët tuaja një vepër që ju nuk do të besonit, edhe sikur t'ju atë tregonin, sepse ja, unë po ngre kaldeasit, kom mizor dhe i furishëm, që përshkon dheu në gjërsinë e tij për të shtënë në dorë banesat, jo të vetat. Është i tmerrshëm, i llatarshëm, gjykimi i tij dhe dinjiteti i tij dalin nga ai vet. Kuajt e tij janë më të shpejtë se leopardët, më të egër se ujqrit. Kalorësit e tyre përhapen kudo, kalorësit e tyre vinë nga larg, fluturojnë si shqiponja që sulet mbi gjahun për ta glavëruar. Vinë të gjithë për të bërë dhunë, fytyrat e tyre shtyhen përpara dhe grumbullojnë robër si rëra. Ai tallet me mbretërit dhe princat janë për të objekt talljeje. Përqesh çfarëdo fortese, sepse mbledh pak dhe e pushton. Pastaj përparon shpejt si era, kalon tutje dhe bën veten fajtor, duke atribuar këtë forcë të tij Perëndisë së vet. Pra vini re që çfarë shikojmë neve faktikisht në këto vargje është që besimi i vërtet nuk pajtohet pra me atë çfarë është duke ndodhur. Habakuku nuk thot Perëndisë, po kjo është çfarë ka shkruar Perëndia, çfarë ka thënë Perëndia se do ndodh, kështu që çfarë mund të bëjon. Besimi i vërtet nuk thot kështu është shkruar. Kështu e ka shkruar Zoti. Por besimi i vërtet është aktiv për të kuptuar çfarë po bën Perëndia dhe pse po vepron në atë mënyrë. Pra besimi i vërtet nuk dorëzohet, por besimi i vërtet përsëri i lutet Perëndisë për të kuptuar si pajtohen gjërat me të vërtet, kush është Perëndia me atë çfarë është duke ndodhur. Pra besimi i vërtet e merr të vërtetën për Perëndinë dhe e vendos edhe një herë në veprim. Kam frikë se ne jetojmë jetën e përditshme sikur Perëndia nuk ekziston, sikur ajo çfarë ne dimë për Perëndinë nuk ka asnjë vlerë për mënyrën se si ne jetojmë në jetën e përditshme. Pra, shpeshherë kam frikë që jetojmë si ateist. Herën e kaluar ne pam që Habakuku në njërin anë afirmon të vërtetën kush është Perëndia, pra besimin e tij tek Perëndia në mes të situatës. Që Perëndia është i përjetshëm, që Perëndia është vetë ekzistues, i plotfuqishëm, i shenjtë dhe besnik, dhe nga ana tjetër ai përpiqet të kuptojë se si një Perëndi i shenjtë që nuk e shikon me sy mëkatin, që e urren mëkatin, si mund të përdor një kom më të keq se sa kaldeasit kundër popullit të tij. Edhe me këtë në mendje le të lexojmë më tutje pra çfarë thot Habakuku në vargjet 12 deri në 17. Edhe ai thot kështu: a nuk je që nga fillimet o Zot, Perëndia im, i shenjti im, ne nuk do të vdesim o Zot, sepse ti e ke caktuar për të bërë drejtësi dhe ka caktuar o shkëmb për të ndëshkuar. Ti ke sy tepër të pastër për të parë të keqen dhe nuk e shikon dot paullsinë. Pse rri dhe shikon atë që veprojnë me hile, edhe hesht kur i ligu gllabëron atë që është më i drejtë se ai? Pse i bën njerëzit si peshqit e detit dhe rrëshenorët që nuk kanë Zot? Ai zë të gjithë me grep, i zë me rrjetën e tij dhe i mbledh me rrjetën e tij të peshkimit, pastaj kënaqet dhe ngazëllon. Prandaj i bën flijime rrjetës së tij dhe djeg temjan për rrjetën e tij, sepse me to pjesa e tij është e madhe dhe ushqimi i tij i bollshëm. A do të vazhdojë ai, pra, të zbras rrjetën e tij dhe të masakrojë kombet pa mëshirë? Pra vini re se si Habakuku përsëri nuk dorëzohet. Besimi i vërtet e vën në veprim të vërtetën kush është Perëndia, pra të vërtetën që ai e pohon kush është Perëndia dhe përpiqet të kuptojë situatën në dritën e të vërtetës kush është Perëndia. Dhe çfarë bën? E çon problemin e tij te Perëndia dhe këtë bën besimi i vërtet. Besimi i vërtet e gjallë nuk është vetëm për gjëra personale, kur gjërat tona të shtrenjta vihen në rrezik. Kur gjendemi në vështirësi, kur gjejmë veten ngushtë, besimi i vërtet ka në fokus mbretërinë e Perëndisë, ka në fokus kishën e tij, ka në fokus të tjerët, dobin për tjerët, ka në fokus lavdinë e Perëndisë. Një besim i tillë është një besim që karakterizohet të gjithë besimtarët, pra gjejmë të gjithë besimtarët e dhjetës së vjetër, edhe dhjetës së re nga Enoku, Abrahami, Isaku, Jozefi, Jakobi, Mojsiu, Davidi e më radhë. Besimi i vërtet edhe njëherë nuk është statik. Besimi i vërtet nuk pajtohet me çfarë sheh,
por lutet Perëndisë të ndryshojë situatën për të mirën e popullit të tij, të ndërhyjë Perëndia për lavdinë e tij. Por pyetja që un kam, po besimi ynë, a është i gjallë? A është besimi ynë veprues? Për çfarë lutet? Le të ecim me anë të besimit duke marrë urtësinë e të vërtetës së fjalës së Zotit. Të kuptojmë situatën përmes fjalës Perëndisë dhe të veprojmë në çdo drejtim sipas fjalës Perëndisë. Pra kemi parë të vërtetën e parë ose elementin e parë të besimit të vërtetë të gjallë, i cili nuk pajtohet me realitetin, por i lutet Perëndisë të veprojë Perëndia në bazë të premtimeve të tij dhe të kuptojë çfarë po bën Perëndia. Tani le të shkojmë tek elementi i dytë i besimit të vërtetë të gjallë. Besimi i vërtetë i gjallë pret me vigjilencë të madhe Perëndin si do të përgjigjet dhe Perëndia dhe çfarë do të bëjë ai. Edhe gjejmë tek vargu 1. Dhe ky varg ne shikojmë qëndrimin e besimit të Habakukut. Besimi i vërtetë i gjallë pret Perëndin, këmbgul në Perëndin, pret përgjigjen e Perëndisë. Habakuku pasi ka treguar Perëndisë në kapitullin 1 hutimin e tij. Pra Perëndi ku je, se nuk po vepron. Pastaj kur Perëndia i tregon përgjigjen që Perëndia do të ndërhyjë, po përgatitet ndërhyjë, është përgatitur ndërhyjë, ka përgatitur kombin e kaldeasve të dënojë popullin e tij, ai akoma më shumë shastiset dhe përsëri drejtohet Perëndisë në lutje. Dhe pasi ai në hulumtimin e tij, në përpjekjen e tij për të kuptuar çfarë është duke ndodhur, ai pret përgjigjen e Perëndisë edhe ai thot unë do të rri në vendrojën time. Do të zë vend mbi kull dhe do t'i hap syt për të parë atë që do të më thotë dhe çfarë do duhet i përgjigjem lidhur me ankesën e bërë. Pra vini re, tani Habakuku e kupton që duhet pres vetëm Perëndin pasi e ka çuar problemin e tij tek Perëndia, pret përgjigjen e Perëndisë. Pra ne jo vetëm duhet i tregojmë Perëndisë situatën në cilën ne ndodhemi, jo vetëm që duhet hedhim merakun tonë në Perëndin sepse Perëndia ynë kujdeset, por ne duhet të presim në Zotin. Edhe çfarë do thotë kjo praktikisht? Spari, do thotë le t'i dorëzojmë problemin tonë Perëndisë. Çfarë do thotë kjo? Do thotë që ne të shkëputemi nga problemi. Habakuku e imagjinon veten, mendoni një sekondë, imagjinon veten në një kull të lartë dhe ai thotë do t'i mbaj syt hapur dhe ai thotë do të pres, do të vigjiloj për të parë se çfarë do të thotë Perëndia. Si do të përgjigjet Perëndia ose mbase si do t'ju përgjigjet Habakuku atyre të cilën ai do t'u përcjell këtë mesazh të Perëndisë. Habakuku imagjinon pra vetveten si një ushtar në vendroje, në një vend të lartë që vigjilon me kujdes tepër të madh nëse po kalon një njeri, nëse po kalon dikush. Ushtari i mirë në vendroje është plotësisht i zgjuar, plotësisht i vëmendshëm dhe vigjilent për të parë çdo lloj lëvizjeje. Dhe Habakuku thot kështu jam në vendroje, vigjilent, tepër i kujdesshëm për të parë se çfarë do të thotë Perëndia. Mbase ne lutemi, por ne lutemi duke mos pritur përgjigjen e Perëndisë. Pra ne lutemi duke kërkuar diçka Perëndisë, por nuk presim që ai të veprojë. Pra ne duhet të lutemi dhe të presim. Ne duhet pushojmë në Perëndin. Në Perëndin ton sovran, të përjetshëm, të shenjtë, të plotfuqishëm, të gjithdijshëm, kudopranishëm, të mirë dhe besnik, pra ne duhet mësojmë të presim në Perëndin dhe të shikojmë se çfarë ai do të thotë në situatën në cilën ne ndodhemi. Perëndia flet qartë përmes fjalës së tij. Kur ne ndodhemi në një situatë të vështirë, pra le t'ja paraqesim situatën tonë Perëndisë. Të presim, të ndalojmë së shqetësuari. Le t'i themi Perëndisë që nuk e kuptojmë çfarë është duke ndodhur. Le të paraqesim problemin tonë. Pastaj t'i kërkojmë atij që të veprojë, të na tregojë rrugën, të na tregojë se si duhet të veprojmë. Habakuku pra vinëre pasi është lutur,
pasi ai e ka quar problemin e tij tek Perëndia, ai pret që të marrë përgjigje nga Perëndia. Martin Lloyd Jones imagjinon Habakukun me fjalë të tjera po thot kështu: unë do të dal nga kjo luginë e dëshpërimit. Unë do të shkoj te kulla e vrojtimit. Unë do të ngjitem lart në lartësi. Unë do të shikoj te Perëndia dhe vetëm te Perëndia. Kjo është një nga sekretet më të rëndësishme të jetës së krishterë. Nëse i ke thënë problemin tënd Perëndisë në gjunjë dhe vazhdon të mendosh për të, do thotë që lutjet tuaja nuk janë të vërteta. Nëse ju i keni thënë Perëndisë në gjunjë që keni hasur një rrugë pa krye, pra që ju ndodhen në një rrugë pa krye, dhe ju nuk e zgjidhni dot problemin vet, dhe keni lënë problemin te Perëndia, atëherë le ta lëmë atë te Perëndia. Mos shko te i krishteri i parë që ne takojmë dhe t'i themi: a e di çfarë problemi të madh që kam? Nuk e di se çfarë të bëj. Mos e diskuto. Pra lëre te Perëndia dhe shko te vendroja. Kjo mund të kërkoj që ne të disiplinojmë vetëm. Pra nuk është diçka e kollajshme. Mund të duhet madje dhe ta detyrojmë veten tonë, megjithatë është thelbësore. Pra ne asnjëherë nuk duhet të lejojmë veten të na zër përfund vështirësia edhe të na mbys një problem. Pra ne duhet të dalim prej aty. Pra ky është një citim i gjatë prej Martin Lloyd Jones që imagjinon pra situatën e Habakukut dhe si ajo gjen zbatim tek ne. Tani, edhe një herë, ne duhet ta çojmë problemin ton që ne kemi tek Perëndia. Të presim Perëndin. Ne duhet të varemi te Perëndia dhe të presim vetëm Perëndin. Ne lexuam pak më herët te Psalmi 62 vargjet 5 deri në 8, pra një lexuam të gjithë psalmin, por ne tani do lexojmë vargjet 5 deri në 8 edhe një herë tjetër. Shikoni se si thot Davidi: shpirti im prit në heshtje për Perëndin vetëm, se shpresa ime vjen nga ai. Ai vetëm është shkëmbi im dhe shpëtimi im, fortesa ime. Unë nuk do të luaj kurrë. Te Perëndia shpëtimi im dhe lavdia ime pushojnë. Shkëmbi i fortesës time, streha ime është te Perëndia. Ki besim tek ai në të gjithë kohrat. O njerëz, hapni zemrën tuaj para tij. Perëndia është streh për ne. Habakuku e pa edhe një herë problemin e tij, por nuk po shikonte zgjidhje. Ai po përballej me faktin që Perëndia do të merrte kaldeasit, një komb mizor, të llatarshëm, dhe një popull më të keq se populli i Izraelit, dhe Perëndia do të përdorte për qëllimin e tij, si një mjet në duart e tij. Ai nuk e kuptonte këtë dhe as nuk shikonte se si kjo pajtohej, pra me shenjtërinë e Perëndisë, si një Perëndi i shenjtë mund ta bëjë një gjë të tillë. Por ai mund ta çonte edhe një herë problemin tek Perëndia dhe ai e çoi tek Perëndia, dhe kjo është baza e paqes son të vërtetë shpirtërore. Apostulli Paul thotë njëjtën gjë siç ne kemi parë tashmë kur kemi studiuar letrën e Filipianëve, te Filipianëve 4:6 deri në 7, ku thotë: mos u shqetësoni, thotë, për asgjë, por në çdo gjë ja parashtroni kërkesat tuaja Perëndisë me anë lutjesh dhe përgjërimesh me falënderim. Dhe paqja e Perëndisë, që ja tekalon çdo zgjuarësie, do të ruajë zemrat tuaja dhe mendjet tuaja në Krishtin Jezus. Pra le të mos shqetësohemi për asgjë, thot fjala e Perëndisë, por të lutemi për çdo gjë Perëndisë, duke ja parashtruar të gjitha kërkesat tona Perëndisë me anë lutjesh dhe përgjërimesh me falënderim, që Zoti është në kontroll dhe që ai po bashkëvepron të gjitha gjërat për të mirën tonë. Dhe paqja e tij do të ruajë zemrat tona si një garnizon, siç thot apostulli Paul. Le të mos shqetësohemi për asgjë, sepse shqetësimi gjymton shpirtrat tonë. Shqetësimi dëmton edhe nga ana fizike. Le të kushtojmë problemin ton Perëndisë dhe të presim Perëndin. Pra, kemi parë që besimi i vërtet i gjallë pret me vigjilencë të madhe Perëndin,
si do të përgjigjet dhe çfarë do të bëj, dhe tham kjo që spari do thoshte që le të dorëzojmë problemin ton Perëndis, dhe së dyti, le të presim një përgjigje nga Perëndia. Tashmë ne kemi referuar kësaj gjëje, por ne e vërteta është që ne shpesh lutemi, apo jo? Por pyetja që shtrohet, a presim ne përgjigjen? Unë shpesh rrëfej që lutem për gjëra të ndryshme, por nuk pres për përgjigjen e Zotit. Zoti Jezu Krisht te Mateu 7:7 thot kështu: lypni dhe do t'ju jepet, kërkoni dhe do të gjeni, trokisni dhe do t'ju çelet. Ne shpesh lutemi sikur të shkojmë te shtëpia e mikut ton, t'i biem derës dhe të mos presim që ai të hap derën, t'ia fusim vrapin edhe t'ikim. Ne shpesh i biem derës apo i biem zilës vetëm për të thënë që i rash derës edhe i rash zilës, por nuk pritem që të hapej dera. Sigur ne nuk kishim interes fare të hynim brenda. Kam frikë se ne lutemi, por nuk kemi interes për përgjigjen. Bëjmë thjesht lutje pa interes. Miku im Gjergji tregon historinë e një personi që shkoi te çezma për të pirë ujë, por kur vajti te çezma, vuri re që çezma nuk kishte ujë. Dhe ai tha: "Shqyr që nuk kishte ujë sepse nuk kisha ndërmend të pija." A lutemi ne në këtë mënyrë? Nëse lutemi, ne duhet presim përgjigje nga Perëndia. A presim ne përgjigjen e Perëndisë? Kur ndodhemi në situata të vështira, ne duhet kërkojmë urtësi nga fjala e Perëndisë. Dhe nëse ne nuk kuptojmë çfarë është duke ndodhur në jetën tonë, ne duhet presim që Perëndia të bëjë të qartë nga fjala e tij situatën, të kuptojmë situatën sipas fjalës së tij dhe të veprojmë në këtë situatë në përputhje me fjalën e tij. Dhe nëse në përsëri nuk kuptojmë, le të lutemi. Dhe pastaj të shkojmë në vend roje, të presim me kujdes përgjigjen e Perëndisë. Perëndia asnjëherë nuk na vendos në situata që ne nuk dimë se si të veprojmë, që ne nuk e dimë se cili është vullneti i Perëndisë, që nuk na vendos asnjëherë në situata të tilla që fjala e Perëndisë nuk na drejton dot neve se çfarë duhet të bëjmë, se cili është vullneti i Perëndisë. Perëndia ynë është një Perëndi besnik, ai vepron sipas fjalës së tij. Perëndia mund të duket sikur po vonohet, por ne duhet të presim me besim te ai. Fjala e tij do të veproj, ai do të përmbush dhe do të përgjigjet lutjes tonë, ai do të na drejtojë. Perëndia lejon shpesh që të dalin pengesa në situatat tona, në jetën tonë, por rruga mbetet e hapur përpara. Ne duhet këmbgulim në Perëndin. Vullneti i Perëndisë edhe një herë mbani mend është i sigurt. Perëndia ynë është besnik, por çështja është që ne duhet të kërkojmë. Ne duhet të presim për përgjigjet dhe të dallojmë kur vijnë përgjigjet. Pra duhet të shkojmë në vend roje, siç thot Habakuku, të shohim Perëndin si do të veprojë dhe të presim përgjigjen e tij. Pra besimi i vërtetë dhe i gjallë pret me vigjilencë të madhe Perëndin si do të përgjigjet dhe çfarë do të bëjë, dhe kjo do të thotë që e çojmë problemin, dorëzojmë problemin tonë Perëndis, pastaj le të presim një përgjigje nga Perëndia dhe së fundi le të vigjilojmë dhe le të presim. Ashtu si Habakuku, edhe ne duhet vigjilojmë me kujdes dhe hapim sy derisa Perëndia të na japë përgjigje. Çfarë do qoftë problemi? Perëndia është i vërtet gjithmonë dhe fjala e tij është e vërtet ndaj nesh. Ai është besnik gjithmonë. Le të ecim me këtë besim çdo ditë të jetës tonë. Nëse ne besojmë që Perëndia është Ati ynë qiellor dhe ai e di fare mirë, e di të gjithë numrin e flokëve të mia dhe asnjë flok i imi nuk bie pa vëmendjen e tij, ne duhet besojmë që Perëndia është më i shqetësuar për situatën time, për mbarvajtjen time, se sa vetun. Perëndia është më i shqetësuar për lavdinë e tij dhe për nderin e tij se çfarë unë jam i shqetësuar. Dhe si rrëdhim nuk e nderon Perëndin që ne të mos presim Perëndin, të mos presim për përgjigjen e tij, pasi ne jemi lutur. Nëse jemi lutur, duhet presim përgjigjen e Perëndisë. Kur ne nuk presim për përgjigje, kjo tregon në fakt mangësi të madhe të besimit ton. Asgjë tjetër nuk e tregon karakterin e besimit ton se sa
se sa çfarë bëjmë neve kur lutemi ose pasi jemi lutur. Njerëzit e besimit të vërtet jo vetëm luten, por njerëzit e besimit të vërtet të gjallë presin për përgjigje nga Perëndia, sepse kanë besim që Perëndia është i vërtet edhe është besnik, fjala e tij është e vërtet. Ai është sovran dhe i plot fuqishëm. Ne nganjëherë na kap paniku dhe pas panikut ne harrojmë që jemi edhe lutur dhe që kemi kërkuar diçka prej Perëndisë. Pra ndodhemi në situatë vështirë, i lutemi diçka Perëndisë, e kalojmë situatën, por ne harrojmë të presim se cila ishte përgjigjja e Perëndisë. Pra prova e besimit të vërtet është nëse presim përgjigje. Habakuku shkoi thot në vend roje dhe po vigjilonte që Perëndia t'i kthente atij përgjigje. Po priste me të madhe. Ky është qëndrimi edhe një herë i besimit të vërtet. Le të ecim me këtë besim të Perëndia dhe të fjala e tij në çdo situatë, në çdo kohë. Le të lutemi dhe të presim Perëndin. Pra kemi parë që besimi i vërtet nuk pajtohet me situatën, por lutet dhe kërkon të kuptojë çfarë është duke ndodhur dhe si pajtohet kjo me të vërtetën kush është Perëndia. Pastaj kemi parë së dyti, besimi i vërtet i gjallë pret me vigjilencë të madhe të Perëndin si do të përgjigjet dhe çfarë do të bëjë. Pra e çojmë problemin te Perëndia, presim për përgjigje Perëndis, vigjilojmë edhe shohim si do të na përgjigjet Perëndia. Dhe së fundi, ne do të shikojmë elementin e tretë dhe të fund, në fakt është i tretë dhe i katërt së bashku, elementi i tretë dhe i katërt i besimit të vërtet të gjallë. Besimi i vërtet i gjallë beson dhe i bindet fjalës së Perëndisë, sipas Habakukut kapitulli 2 vargjet 2 deri në 3. Dhe ku është besimi i vërtet? Besimi i vërtet është te fjala e Perëndisë. Besimi i besimit ton është te fjala e Perëndisë. Ata që e njohin Perëndin kanë besim te Perëndia, kanë besim te fjala e tij. Besimi te Perëndia do të thotë të besosh dhe të bindesh fjalës së tij. Besimi pra i vërtet i beson dhe i bindet fjalës së Perëndisë, sepse fjala e tij është gjithmonë e vërtet dhe ai pra Perëndia sigurohet që gjithmonë do të përmbushet fjala e tij. Dhe shikoni çfarë thot Habakuku. Pastaj Zoti më përgjigj dhe tha: shkruaje vegimin tënd dhe gdhende mbi rasa që mund të lexohet shpejt. Sepse vegimi është për një kohë caktuar, por në fund ai do të flasë dhe nuk do të gënjej. Nëse vonon, prite, sepse me siguri do të vi dhe nuk do të vonoj. Perëndia i kthen përgjigje Habakukut. Dhe Perëndia e nderon gjithmonë veten e tij, nderon fjalën e tij. Perëndia i kthen përgjigje Habakukut dhe në një farë mënyrë i thot Habakukut kështu: në rregull Habakuk, e kam dëgjuar lutjen tënde, e kuptoj hutimin tënd. Kjo është përgjigja ime. Kaldeasit që unë kam ngritur për të dënuar Izraelin, edhe atyre do ta tregoj vendin dhe ata do t'i shkatroj. Madhështia në fakt e kaldeasve nuk do të zjaste shumë. Perëndia i kishte ngritur ata për një farë kohë në shërbim të qëllimit të tij, të veçantë, por ato e morën lavdin për veten e tyre, nuk ja dhanë lavdin Perëndisë vërtet dhe ja dhanë Perëndisë së tyre të rrem, u fryn dhe u mburrën kot për fuqinë e tyre. Sigur ata ishin të fortë dhe këtë e bën ata, por në fakt nuk ishin ata, por ishte Perëndia që po përmbushte qëllimin e tij përmes tyre. Pastaj Perëndia çfarë bëri? Perëndia i goditi ata, duke ngritur mediopersianët që shkatruan në fakt kaldeasit. Perëndia i tha Habakukut që të shkruante profecinë këtë vegim qartë mbi rasa, në mënyrë që të lexoj shpejt, të lexoj menjëherë, që njerëzit të kuptonin menjëherë çfarë ajo thoshte dhe që të paralajmëroheshin të gjithë të tjerët. Ne do të shikojmë se çfarë është ky vegim në javët që vijnë. Perëndia i dha Habakukut këtë profeci. Po Perëndia, ashtu siç i ka dhënë Habakukut këtë profeci, na ka dhënë neve fjalën e tij përfundimtare, profetike, dhe te fjala e Perëndisë ne gjejmë të gjithë urtësinë e Perëndisë, përmes cilës Perëndia na flet
për çdo kohë dhe për çdo situatë në cilën ne ndodhemi. Çfarë Perëndia i thot Habakukut për profecinë është e vërtetë e gjithashtu edhe për fjalën e Perëndisë. Besimi ynë edhe një herë është fjala e Perëndisë. Bibla, fjala e vetme e Perëndisë, pothuajse ka në të njëjtën tretën e saj është e mbushur me profeci. Ajo përmban profeci që janë shkruar shumë vite përpara se të përmbusheshin. Herë 700-800 vjet përpara. Dhe janë përmbushur me saktësi. Ajo përmban profeci që presin përmbushje dhe që janë drejt përmbushjes. Njerëzit në fakt në mosbesimin e tyre janë përpjekur dhe përpiqen t'ju japin shpjegime në mënyra të ndryshme profecive të Biblës dhe vetë Biblës. Sulmi ndaj Biblës zakonisht është ndaj profecive të saj, ndaj mrekullive të Biblës dhe ndaj hyjnisë së Krishtit dhe ndaj asaj çfarë ka bërë Krishti, nëse Krishti ka vdekur apo është ringjallur. Profecitë dhe mrekullitë e Biblës përbëjnë elementin e saj hyjnor, që ajo është me të vërtetë fjala e Perëndisë. Pra, besimi i vërtetë i gjallë i beson dhe i bindet fjalës Perëndisë. Pse? Spari. Bibla është zbulesa e Perëndisë për njerëzimin. Habakuku dëgjon nga Perëndia që i thot: "Shkruaje vegimin tënd dhe gdhende mbi rasa." E kanë theksuar deri tani disa herë. Çfarë Perëndia thot për profecinë e Habakukut, kjo është e vërtetë në tërësi për të gjithë fjalën e Perëndisë. Ashtu siç Habakuku duhet të trajtonte këtë profeci që do të merrte nga Perëndia, ashtu duhet ta trajtojmë neve në tërësi të gjithë fjalën e Perëndisë, sepse gjithë fjala e Perëndisë është frymëzuar na çdo nga Perëndia. Bibla është fjala e Perëndisë që është zbuluar për gjithë njerëzimin. Te e dyta Timoteut, kapitulli 3, vargjet 14 dhe 17, apostulli Pali shkruan Timoteut kështu: "Por ti thot qëndron në ato që mësove dhe u binde plotësisht, duke e ditur prej kujt i mësove." Vini re çfarë thot: "Dhe se që nga fëmijëria e njeh shkrimet e shenjta, të cilat thot mund të bëjnë të ditur për shpëtimin me anë të besimit që është në Krishtin Jezus." Dhe pastaj thot: "I gjithë shkrimi është i frymëzuar nga Perëndia dhe i dobishëm për mësim, bindje, ndrejtje dhe për edukim me drejtësi, që njeriu i Perëndisë të jetë i përkryer, tërësisht i pajisur për çdo vepër të mirë." Vini re. Bibla është fjala e plotë, e mjaftueshme, përfundimtare, autoritare e Perëndisë për ne. Përmes saj Perëndia, siç Pali i thot Timoteut, ato na drejtojnë neve në shpëtim, na bëjnë të ditur për shpëtimin. Përmes tyre Perëndia na shenjtëron. Përmes tyre Perëndia na pajis për çdo vepër të mirë, që njeriu i Perëndisë, që bijtë e Perëndisë, të jenë tërësisht pajisur për çdo vepër të mirë për lavdinë e Perëndisë. Ashtu si vegimi që Perëndia i dha Habakukut, pra në një të mënyrë si duhet trajtuar çfarë Perëndia i tha Habakukut, pra që Perëndia i dha një përgjigje specifike Habakukut për problemin e tij specifik për cilën ju lut Perëndisë. Po në një të mënyrë, fjala e Perëndisë përmban të gjitha përgjigjet që na duan neve për çdo problem të jetës tonë në çdo kohë. Të gjitha përgjigjet për jetën tonë personale, të kishës, kombëtare, e më radh gjenden te fjala e Perëndisë. Te 2 Pjetrit 1:21 apostulli Pjetër thotë kështu: "Sepse asnjë profeci nuk ka ardhur nga vullneti i njeriu, por njerëzit e shenjtë të Perëndisë kanë folur të shtyr nga fryma e shenjtë." Pra besimi ynë edhe një herë është te fjala e Perëndisë. Në të kërkojmë Perëndinë dhe gjejmë përgjigje për çdo problem të jetës tonë. Pastaj, besimi ynë është te fjala e Perëndisë, sepse Bibla është fjala e Zotit dhe është urtësia e Perëndisë për ne në çdo kohë. Perëndia i paratregoi Habakukut se çfarë do të ndodh. Perëndia i tha Habakukut që ai do të ngrinte kaldeasit, ata do pushtonin Izraelin dhe do të shijonin një farë supremacie ndërkombëtare për një farë kohë dhe pastaj ata do të shkatërroheshin papritur. Kjo është pikërisht çfarë ndodhi. Fjala e Perëndisë është e vërtetë.
Ashtu siç u përmbush fjala e Perëndisë në rastin e Habakukut, po kështu e gjithë fjala e Perëndisë përmban urtësinë e Perëndisë për ne dhe na është dhënë që ta lexojmë, ta studiojmë, ta mbajmë përmendësh, të meditojmë, të besojmë dhe të bindemi asaj. Ajo është shkruar për ne. Perëndia përmes fjalës së tij na drejton dhe udhëzon për çdo situatë personale në jetën tonë dhe gjitha situatat, në situatën në cilën ne po kalojmë. Dhe ne duhet të kushtojmë vëmendje fjalës Perëndisë dhe vigjilojmë çfarë thot Perëndia si një ushtar në vendroje, të dimë se çfarë do na thot Perëndia përmes fjalës së tij. Edhe ajo u shkrua, siç thot Perëndia Habakuku, që mund të lexojë shpejt ose që të na udhëzojë qartë. Pra fjala e Perëndisë siç ishte e qartë për se çfarë duhet të bënin njerëzit në kohën e Habakukut, po ashtu është e qartë për çfarë ne duhet të bëjmë. Dhe pastaj gjithashtu ne besojmë te fjala e Perëndisë sepse Bibla është fjala e vetme e Zotit dhe ajo është e sigurt. Pra Bibla, fjala e vetme e Zotit është e sigurt. Fjala e Perëndisë është ngushëllim i madh për ne si populli i Perëndisë, sepse Perëndia, siç i thot Habakukut, sepse vekimi është për një kohë caktuar, por në fund ai do të flasë dhe nuk do të gënjej. Pra fjala e Perëndisë flet dhe nuk gënjen dhe ajo do të përmbushet. Fjala e Zotit është për çdo kohë dhe ne mund të kemi besim tek ajo. Prandaj, edhe një herë besimi ynë është te fjala e Perëndisë. Të besosh Zotit, te Zoti do të thotë të vendosim besimin te fjala e tij, te urtësia që na jep ai përmes fjalës së tij, që të kuptojmë të gjithë situatat në jetën tona në mënyrë që të veprojmë sipas urtësisë së saj. Ashtu siç Perëndia i tha Habakukut në vekimin e tij që ajo është për një kohë caktuar dhe vekimi ishte për një kohë caktuar, siç thot Perëndia, ashtu si vendimi do të flasë thot Perëndia dhe nuk do të njeh, po kështu fjala e Perëndisë nuk gënjen. Prandaj le të vendosim besimin ton te fjala e Zotit, vetëm te fjala e Perëndisë, vetëm ajo është e sigurt. Sepse Perëndia sigurohet që të përmbushet fjala e tij. Ai flet dhe gjoja bëhet. Dhe së fundit fare, ne duhet të besojmë fjalës së Perëndisë, dhe të kemi besim te fjala e Perëndisë, sepse fjala e Zotit është e gjallë dhe vepruese. Perëndia i thot pastaj përsëri Habakukut, nëse vonon prite, sepse me siguri do të vijë dhe nuk do të vonoj. Besimi, shpresa dhe pritja jon e vetme duhet të jetë fjala e Zotit. Fjala profetike mund të duket që vonon, por me siguri do të vijë dhe nuk do të vonoj, thot Perëndia pa u plotësuar. E kemi thënë deri tani, besimi vjen nga të dëgjuarit e fjalës së Perëndisë. Por gjithashtu besimi rritet, forcohet përmes dëgjimit dhe bindjes ndaj fjalës së Perëndisë. Besimi i vërtetë ka rrënjët në njohjen e Perëndisë, në fjalën e tij dhe në zbatimin e fjalës së tij. Nuk ka pasur, nuk ka dhe nuk do të ketë asnjëherë besim te Perëndia, nëse nuk ka besim te fjala e tij pa i dëgjuar dhe pa i bindur fjalës së tij. Pra ne nuk mund të themi që kemi besim Perëndia nëse ne nuk kërkojmë Perëndin të njohim Perëndin përmes fjalës së tij. Nëse ne nuk kërkojmë urtësinë e fjalës së tij për të kuptuar jetën tonë dhe për të jetuar jetën tonë në përputhje me fjalën e Perëndisë që na është zbuluar në të. Besimi i vërtet i gjallë lind, rritet dhe forcohet, mbështetet edhe një herë vetëm te fjala e mjaftueshme, e plot, përfundimtare dhe e përjetshme e Perëndisë. Për gjatë gjithë Biblës, fjalës së vetme Perëndisë, ne shikojmë që gjithmonë besimi i vërtetë dhe i gjallë është mbështetur dhe rritur në këtë mënyrë. Ne mund të shikojmë si dhjatën e vjetër edhe dhjatën e re, si besimtarët e dhjatës vjetër edhe besimtarët e dhjatës së re. Zoti Jezu Krisht, duke cituar ligjin e përtërir, thotë që njeriu nuk jeton vetëm me bukë, por me çdo fjalë që del nga goja e Perëndisë. Apostulli Pjetër gjithashtu shkruan te para Pjetrit 1:24-25, sepse çdo mish është si bari dhe çdo lavdi njeriu si lule e barit. Bari tha dhe lulja bie, por fjala e Zotit mbetet për jetë, dhe kjo është fjala që u është shpallur. Pra fjala e Zotit është baza e besimit ton. Fjala e Zotit përmban të gjitha përgjigjet, të gjitha problemeve dhe situatave në jetën tonë. Prandaj ju ftoj të vazhdojmë të kërkojmë të njohim Perëndin përmes fjalës së tij. Të kërkojmë urtësinë e saj në urtësinë e tij në fjalën e tij dhe të interpretojmë çdo situatë jetës tonë sipas fjalës Perëndisë dhe kështu të ecim me besim dhe bindje ndaj fjalës së tij në çdo kohë, në çdo situatë. Prandaj ju ftoj të shqyrtojmë jetën tona. Shqyrtojmë gjithë fushat e jetës tonë, nëse ka fushat
të jetëson që ne nuk po ecim në besim dhe bindje ndaj fjalës Perëndisë, për cilat ne duhet pendohemi dhe të ecim në besim tek fjala e Perëndisë. Si përfundim, në çfarëdo situate që ju ndodheni, le të përpiqemi të kuptojmë situatën që ne ndodhemi përmes fjalës së Zotit. Të paraqesim situatën tonë siç e paraqiti situatën e tij Habakukut te Perëndia, me lutje, të presim Perëndinë, të ecim me besim dhe me bindje ndaj fjalës Perëndisë. Dhe ne çfarë kemi parë është që çdo ditë dhe në çdo kohë le të ecim me anë të besimit, duke marrë urtësinë e fjalës Perëndisë dhe vënë në veprim, në lutje, pritje, besim dhe bindje ndaj Perëndisë, ndaj fjalës së tij. Dhe pastaj kemi parë 3 ose më saktë 4 elemente besimit të vërtetë të gjallë. Besimi i vërtetë i gjallë nuk pajtohet me realitetin, pra nuk është një besim statik, një besim që thotë që çfarë ka shkruar Zoti e ka shkruar, një besim i verbër, një besim fatalist, por besimi i vërtetë i lutet Perëndisë të veprojë dhe të kuptojë çfarë po bën Perëndia. Pastaj besimi i vërtetë i gjallë pret me vigjilencë të madhe Perëndinë si do të përgjigjet dhe çfarë do të bëjë. Besimi i vërtetë rritet, vigjilon, pret, kërkon, ngulmon. Besimi i vërtetë dhe i gjallë i beson dhe i bindet fjala e Perëndisë. Besim te Perëndia do thotë besim te fjala e tij. Dhe nëse ju mbasi keni dëgjuar këtë mesazh dhe ju vini re që besimi juaj nuk është besimi i vërtetë, pra besimi juaj nuk ka vepra, është besim thjesht në pohim. Pra nëse besimi juaj nuk është i vërtetë, besimi juaj nuk është shpëtues, ju nuk jeni shpëtuar, Perëndia ju thret të pendoheni nga besimi të vetja juaj, të vendosni besimin te Zoti Jezu Krisht si Zoti dhe shpëtimtari i jetës tuaj, që t'i besoni dhe të bindeni atij gjatë gjithë jetës tuaj, për shpëtimin tuaj sigurisht, nga dashuria për Jezusin dhe për çfarë ai ka bërë për juve. Dhe të shkojmë përpara Perëndisë në lutje. O Dashëllore, të falenderojmë ty për fjalën tënde, falenderoj Zot që ajo është e mjaftueshme, ajo na flet neve në çdo situatë. O Zot, na shërto, na drejto Zot, na hap mendjen në zemrat tona për të kuptuar nëse ka ndonjë rrugë në cilën ne nuk po ecim sipas fjalës tënde, në cilën ne duhet pendohemi. O Zot, na ndihmo neve të kemi një besim të gjallë çdo ditë tek ti. Jo një besim abstrakt, jo një besim statik, por të ecim çdo ditë, o Zot, me besim kushtijes të zbuluar sipas fjalës tënde dhe të vëmë këtë besim në veprim. O Zot, të veprojmë sipas të vërtetës fjalës tënde. Të veprojmë sepse ti je ai që vepron në ne. Edhe dëshirën, edhe fuqinë për të bindur ty. Na ndihmo Zot të vëmë në jetë shpëtimin që kemi marrë për lavdinë tënde. Lutem